Seriozisht nuk jam, jo që tamam puna me nënshmu, edhe ndoshta shifet si ofendim, na mos me fol për këtë kryet tem veriu e sovranitetit e tjera tjera, po ka shumë sene tjera me sa po ballafaqohet realitetin Kosovës që është shumë i hidhur. Është shumë e vërtetë që për herë të parë Kosovës ata proceda alate që kanë bombarduar në Visadin, në Beogradin, urat e Savës atje për Kosovën, i kanë lyp një favor gjeopolitik për herë të parë Kosovës para targave. Aman, veç shtyje pa, kërkush s'po ta konteston se po fillojnë në Ukrainë, po shpërqendrohet dhe me një NATO s'më morë dhe kome një mini krizë, e cila ka potencialet më e gjushta yllë, e tjera tjera. Ky se boni, u sjallë si ka, o bëj që ku ki rezultatin. Për qëfar siguri e flasim në, aty e për qëfar sovranitetit tuk ka dy fishu, tuk ka tre fishu numri i ushtarve të këforit. Pro nuk po bëna ajgare këtu, na sim të folë për sovranitet tonin klasik, po vjen dikush tjetër e po ta mbron atje sovranitetin. Nuk merrna me ankus kronik, si kur Besnik Beslimi, masi që kam bo halakom kretë situatën. Nuk ka pas avancime në asamblej, pa varsisht asoj situatë jëllë, sepse i ki 4 shtete mës njose të NATO-s që nuk njohen atë është njëja kryesore. Këtë që kësë sjelje, është bo për karburant elektoral është shumë e qartë, pajtona me Dardonin, komplet për karburant elektoral, më bo kryet tem gjatë zgjedeve, edhe më arru këtë kjo pjesë, këtë qeverisje, e krimit organizum, e mafioziteti që ka ndodhë që 4 vite që do dalë tash. Dhe kjo situat, kjo sjelje i ka irritu alate tonë, së t'i ki rezultatet, cilat janë rezultatet, t'i ki sankcion në jaran, t'i smurës, s'ko kush që kam bron këto, jo yllë me ato tezët e vetë, analizat, po kërë kush heq, jo, unës jam t'i borë të ikë boshë pëse jam në pëzit, a në kuptan, po besëm, nëse t'i jenë sankcionit 300 milion euro, edhe nëse t'i ki një gjumë më zdru se me sekretarin shtetit, ari që unë kuptojnë më spajtimet, po qëfar zori ka posë këmi thonë atina për shumë që jo në deklarat naive e tjera tjera, ato nuk janë rezultatet mira. Dhe kjo vërtetën ato që kam thonë ma erët. Vetë Vuçiqi për e ka demantu këtë kurtin kër ka thonë, kjo për dëmë në ashtin luft me NATO. Ne keni ndëgju që ka thonë Vuçiqi, kjo kurti për dëmë në ashtin luft me NATO. Pra nuk ka luft me NATO. Dhe nuk për e ashton incidentet, po incidentet si. Bajtë s'kos, ma dje unë kur nuk... Ma dje unë besoj që ata zëtë runa mune më bëdhe një panda, që që kam bëdhe në peja atër në natë, nëndën e tjera tjera. Po për ato i kemi edhe këtë organet tona siguris e tjera. Pro, tema... Serbia. E po të i po dhu s'ka rizik, po ma ne i mund me ta për pandë. Nëse e bën e bështeti sërbë. Ja, nuk ka rizik. Po, jo s'ka rizik. Po, sërbë nuk ka luft, nuk ka luft. Momentin frontalisht, kur Sërbia, sërmën është diçka tjetër. Panda, këtu tjera, mërë me ndodhe mërana Kosovës, jo veshë në veri. Pro, pse ndodhë kjo, sepse Albin Kurti ka qenë, e kom thonë këtu, i papun, dhe në 2013-ën. Pro, Albin Kurtit, babi dhe momi a kanë pagu faturat e rrimës dhe telefonit. Një njeri që se ka pos një punë kur, nuk mure me menagju një kiosk, se le mo një qeveri gjithë të problemet mloja. Ako Albin Kurti nevoj për protagonizm, e kësi egocentrizmi vetja, ka ngutën, a to ka dëshmu 1 milion herë gjatë karierës ti politike. Me qmimin që me dëmtu Kosovën, absolutisht po, e dëmtoj me sankcione, i vetë një venë me sankcione, i meni e piktyne normale që aspirojnë me integru në bashkimin Europian, e dëmtojnë tash atje edhe në atë koalicione me ata taravarat me VMRO-në, e cila ka me implementu agenda rusë-sërbe. Angu pëtanë, sepse nuk pranë ndryshimit kushtetusa atje. Edhe tash, për mi ikë, kujtë? Mi ikë qëtyne. A njësë me rezerva shtetërore, që është hetime, që më ngonë vojë shëqire aty. Mi ikë afera a milionëshe me energji, që janë në hetime, në Agip Kekut, 700 milion euro, soke shifra, Martinit, afera a milionëshe, kontrata një bënimore, përmi 240 milion euro kontrata një bërimore, këtë vetë, këtë pjesën e port vitit, përmi 30 milion euro kontrata një bërimore, super hani, super skandale, mi ik ujra në toksore, ku që o tipi kjo Liburni edhe a falë 3 milion euro, dhe të thotë, a këpëtën që si mi pas paret në rtepi, të dëzdë babës dhe që po t'i falë 3 milion euro, të ka dëshënë të madhë për korupcion, mi